Zotri, eja pak. Eja pak me mu. Po, po e kap gjithë atmosferën. Ja ktheu pak nga kamera. Hajde edhe pak më mbrapa. Ju kam marr shqiptar të mit. Në gjak e pak Ismail Qemali. Po jamu, ajo tok jamu. Nga ke ardhur? Unë jam prej Shajnës. Katund Shajnë, qyteti janë Dragash, Shqipri! Fundi i Kosovës. Shqipri! Si duket atmosfera sot e kryuar nga shqiptarë? Perfekt. Kështu atmosferën ka nevojë për bashkimin e kombit, por politikanët tanë që jenë aty nuk vynë as pak. Kretë. Serbi! Serbi! Atëherë, çfarë pret nga ndeshja sot? Nga ndeshja duhet me fituar na. Kemi zemër shqiptari. A në qashtu? Ndeshën e pare humbën, sot pret ketë në ndryshim? E, kënë to fjetë tanët, kanë fjetë. Sot do zgjohemi? Do zgjohen anë sot. Faleminderit. Ska përset, ditën e mirë. Nërtil, në duke një tifos shumë i veçantë, ashtu rezultoj, ashtu si të atërë që janë pas shpinës time që kryon një atmosferë.